Përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Përshëndetje, shpresoj të parë juve dhe gjithë ekipit juaj realizues. Gëzuar fillimisht. Faleminderit shumë. Dhe tregom si kaluat mbrëmë dhe si ishin këto ditë. Mirë shumë, ka qenë mirë edhe dje, nuk ka atë të shërbeset qendrore që kisha protestantum gjyllore e Kosovës organizuar nga gjitha kishat kudo ku jemi të shtrirë mbi 20 komuna me shumicë shqiptare. Jemi mbledhur dhe ka qenë një kënaqësi e veçantë, më mbledh gjithë së bashku. Kishte ndonjë karakteristikë festa si vjet, për dallim prej viteve tjera? Po, karakteristika është se para presim fëmijët që të kenë më shumë dhurata, ai kemi pas më pak dhurata. Okej. Dy presi që me pas borë, ngrica, kristale, nuk ka pas. Nuk fat, okej, ma di është moti shumë i mirë. Shumë i mirë, po. Por, në anën tjetër, unë personalisht vrej, kitë vetë dhe sidomos edhe nga viti i kaluar që qytetarët shumë, shumë vërtet kanë filluar të urojnë ka që shumë komunitetin katolik, protestant, ortodox, sepse për me kujtu edhe njëherë që kemi tri komunitete krishtere, shqiptare në Kosovë, edhe shumica për tyra në faktin duke urua ma mirë, gati se në është edhe ju vetë që bëtë në fillim, sepse ata thonë urimi gjithë të krishterve duke mos preashtu asje për tyre. Edhe kjo është shumë e bukur vërtej se kjo ndikon drejt për drejt, jo vetëm një urat, po ndikon edhe në vlerë, ndikon edhe në transformim qëshëris, emancipim, pikurim, demokratizim edhe me kulturë që e në edhe besimet të tjera. Shri që unë kam vrejtur vërtet këtë vit, edhe vitën e kaluam një vërshim urim është drejt komuniteteve krishtere në Kosovë. Gjithë këtë tolerancë, besoj që ju bënd njeni shumë mirë ju besi pastora? Besoj po, edhe mua dhe gjitha neve, duke ditë se komunitetet krishtere në Kosovë janë pakicë. Por në këte mes që vërtet gjithë kemi një ndjejmë, ashtu një dashnit veçan për gjithë qytetarëve, edhe aktivitetet që ne ndërmarën bashkë, bënë edhe për ata, kështu që po, e vërtet që e ndjejmë të. Okej, dhe sa kolle mund t'ju kërkoj shkurt një historik të krishtlindjeve? Kësaj të jeste ka ishtë bukur që pëmduke të karakterizën gjithë vitin, a? Po, pa tjetër, në storin që ju më herët e filluat, vërtet ka shumë, nuk isha ndalë në ato gjëra që jenë ma tjepër historike edhe që jenë tradicionale, për tyre ka shumë gjëra të bukra, në ashtë ajo gjëdërë të kuptuashme dhe dëbishme, por unë do isha ndalër më shumë në ata që vetë që është qendra, që është qendra e mesajit të Biblis për ardhën i Krisht, pse ka ardhë, pse është dhe veçantë. Këte ka shëqrua për amendojnë për asti lej tjetër emri, nuk ka folur Biblia ose historia njërzimit për para 5700 vite, kër është dhënë profecia e parë për ardhën i Krishtit, Mesis, pra Mesia i vajosër, i përëndis, marë në tokë. Me fjallë të tjera, qëfar ka ndodhër për para 2000 vite, është quhet mrekullia e mrekullive, përmbushja e qindra profecive. A mund të paramendojmë që përëndia e cili ka kryuë, me miliona njerës, është bë vetë njëri. Përëndia i qilët i cili ka kryuë dhe ka me kryuë me miliona e miliarda, foshnje, vetë është bë foshnje. Për hatër ne njerëzve që ta shojmë shpëtimin e tina, ta kemi përbrenda dhuratën e ti, të kemi këtë bashkësim e ta për gjithëherë, sepse njeri ju është humbër, është thyrë, ose, si Biblia e shpjegon, është korruptue dhe prandaj i duhet ati për marë sërish në burimin që është përëndia e gjallë për me shpëtua edhe për marë në unitet me ta. Prandaj, mesajji krishtlindjes edhe vetë krishtlindjes si një gjë që ka ndodhër është e rralë, s'ka ndodhër asë njerë kur në botë, edhe që diçka qelore me ardhë në tokë, vetë përëndia me vizitu njërzimin. Me fjallë të tjera, Biblia shpjegon këtë mister që fjalla erdi dhe u bëmish edhe në prekëm e së ditëm dhe a jeton mes nesh. Prandaj, kur themi festojmë në lindjen e Krishtit, nuk është fjala vetëm për një lindje, një personit veçantë, ose një profeti, ose një figurët të madhe historike, por në fakt është një akt që ka ndodhur në brenda historisë, ku vetë Perëndia ka ndërhy në historinë njërzore vetë. Edhe kjo është ajo që farë është thelbi dhe qendra historisht, ardhja e Krishtit në botë, ma djenë. Bota, historia ndahet në dy epoka, para Krishtit edhe pas Krishtit. Unë tash jam pas Krishtit,
Un përmenda, jo, në emision, po para se të hynim, që ka 29 vite, që jeni pastor. Ashtu. Trekon pak si ka nisur, e mbani mend si ka nisur para 29 vitesh? Po, pa tjetër. Mund shkurt, ma thoni pak? Po. Un kam studiu letërsi, edhe kontakte para për me njofë se kush është Krishti, Krishterimi, vlerat kristiane në përgjithësi, në poplin ton, edhe pse nga plesht për para e kom dëgjue, se në poplin ton flitet, kur para disa brezave, jo shumë, dikun 7, dikun 11, ka rëndësi, kanë qenë edhe kështu, ka ndodhë me mua, por kontakti i par me mua ka ndodhër me përshka këtë letësis. Okay. Edhe në këtë mënyrë mua më është dashë me lezu dhjatën e rej, në pra një pjesë të Biblis. Mm-hmm. Edhe aty kur këm pa këtë kontakte, kur këm vizur për këtë person, i cili tha se, nëse, Jezus i tha, unë jem uj gjallë, nëse pinë nga këj uj, kur rritën tanë nuk dhe t'jesh etje. Mm-hmm. Ose un jam buka që ka zbritur nga qielli, ose un jam ai cili do jap jetë përjetshme, un jam ai cili ka me të rilind, un jam alfa dhe omega, fillimi dhe fundi. Un mendova kush është ky person që na bën gjithë këto ftesë dhe në anën tjetër që flet kaq shumë për edhe për veten e vet. Kështu unë pa ditur shumë, në atë kohë isha 23 vjeçar, edhe unë fillova që ta pranoja vetë në mënyrë personale Krishtin, në jetën time për Zotin edhe shpëtimtarin tim personal. Edhe në këtë mënyrë unë fillova njerëzve tjerë të flasë për ungjillin, jo për vetën time edhe dëshmin. E kuptoj, disa më shanin, disa më lavdronin, disa kritikonin, që është e zakonisht. Ishte i lehtë kjo përballje me këto komente? Në fillim, jo, tani shikoj, tani është shoqëria më hapur, njerëzit lexojnë në media, ka përplot fëmijë, sidomos në brez i ri, por në atë kohë njerëzit asocionin se Krishti është në serb, Krishti është i serbëve, ne i muslimanat ta kanë ditë fe, kështu. Pra në fillim ka pasur shumë, si thua, kundërshtime, por që është të qmushme dhe qëfar është nëse Zoti ka vërtet ka bërë diçka për ty dhe ti e ke ndjerë dhe ke me gjithë mendje, me gjithë bindje, normal, edhe këto kundërshtime do vinë, sepse edhe vetë Jezusi paralajmëronte, se do t'i pësojmë edhe këto situash kundërshtime, nga njëherë dhe sulme, kështu. Kjo fejs, vështira është bashkon edhe shumë familje, në cilën pasaj edhe harmonia është diçka që karakterizon këtë fejs, sepse mlidhen gjithë. Tregom pak, po vazhdon të jetë kjo traditë? Edhe në vitet e fundit. Kosova është shpend edhe me dëgjuar të gjithë teleshikuesit tonë që Kosova është një vend unik në botë ku të krishterë po flasin protestant, jetojnë shumica e tyre jetojnë për familje muslimane, në dy. Në shumicën e kishave protestante, sidomos edhe për Krishtlindje kur ne i quajmë shërbesa të mbledhurit të njerëz që vinë, unë mund të them se ndoshta nuk janë ndoshta shumica, po mund të them sigurt që 50% atyre që marrin pjesë për Krishtlindje janë shqiptarë për kosovarë të besimit musliman ose besimit tjera, për që kjo nuk ndodh në vendet e tjera. Pra kjo është për mua është një shpresë e mirë, për mua është një shprehje e ti e kësaj cilësie të bashkëjetesës ndërfetare në Kosovë, edhe që nuk mund të gjinë dhe për vendet tjera, asë në rajon, asë në botë. Pse më ndoni që e karakterizon vendin tonë? Sepse të bësh një shërbes për Krishtlindjen, edhe gati gjysme njerëz të jenë aty brenda musliman, këtën, që vinë për shkak dëshires, me pa, me dëgjue, po. Kjo është shumë bukur dhe shumë e mirë. Edhe këta them që është unike me vendin tonë, ku ti nëse shen njerëzit shumisa për tyre, pra nuk janë të krishterë që vini për takime tona, por që kanë dëshirë dhe kanë etje me dëgjua, me pa diçka ndryshe, me pa kush është kjo. Ky Jezus, kjo dhura që ka zbritur nga qielli, pse është ndryshe dhe shumë për tyre dhe kanë pasur edhe përjetime kur kanë ndarë një kontakt personal. Këtë diferencë kene pasur mëndësi me pa duke u thuar, apo duke qenë kontakte me pastorët e vendeve tjera? Jo, këto në shohim çdo vit, çdo muaj, kudo, edhe këtë vit ka ndodhur ashtu dhe viteve të tjera. Edhe për me shkuar edhe pak më larg, madje shikoni Krishtinit kur e mbajtur para në vitet 90, atëherë kur kishte edhe një okupim të vendit ton. Janë mbledhur për shembull për rreth kishës katolike në Ulpian, atëherë unë isha edhe student. Po. Me mira. Kuptoni, me mira ishin qytetarë. Edhe vetëm me këto në përdo të them që shqiptarë gjithë të herë, pavarësisht që me shumicë janë muslimane në vendin tonë,
Në anën tjetër, çdo rre kanë ditë që krishterimi është i tyre, nuk është diçka i huaj, prandaj unë dua ta theksoj këtë gjë, që pavarësisht besimit, shqiptarët tonë, Shqipërisë, Maqedonisë, këtu ku jemi ne, e din, e kanë dje, se krishterimi është pjesë e kulturës tyre kombëtare shqiptare, pjesë e identitetit tyre, kështu. Prandaj, këtë dhe që atë them që është pak unike përse përket, sidomos, dihet më së mirë dhe preket kur është festa e Krishtlindjes. Ne si shoqëri nuk e kemi as pak dhe nuk kemi as pak paragjykuar se me pas shoqëri të fest tjetër, por kjo paragjykim dhe mbas është pak tabu kur është pjesa e martesës. Kur ndoshta vajza se djali është i fest kryshter dhe anasjeltas, nuk e di, tregomni pak sa e përket sa çështje që është mendimi juaj dhe në mes rresha është japim dhe një mesazh. Mendoj, po, mendoj që tani martesa, atë nuk dikur kam menduar kur nuk isha vetë i martuar, atë nuk kam menduar që o s'ka rëndësi çfarë mund të jetë bashkëshorti ose kështu. Por tani mendoj që pak mund të jetë një, si thuash, një temë pak më delikate sepse ti do të rritësh edhe fëmijët. Edhe nga një herë kur varet se si do të jetë orientimi i tyre, unë mendoj që të jetë më vështirë për pasardhësit nga një herë në mënyrë praktike se sa për çiftin. Për çiftin është në rregull kur ata nëse janë pajtuar. Mendoni që për pasardhësit pastaj mund të jetë më e vështirë? Është më e vështirë dhe ne kemi padhe nga njerëz që kanë bërë studime, nga një herë nga martesat e përzira kështu, duke që nga një herë ose ka probleme të reja që nuk janë trajtuar shumë në shoqërinë tonë, por ndodhin këto, sepse nuk i din nga një herë cili është, ta them në këtë rast, cili është identiteti i tyre i parë ose primar fetar. A duhet t'i kënaqin ata prindrit për të thonë edhe i krishterët dhe musliman, apo duhet t'a kënaqin Zotin, apo duhet të vendosin, zgjedhin njërin, zgjedhin tjetrin. Pra nga njërë unë kam pa më shumë që vështërsia më shumë do të bije mbi pasarësit më shumë se sa mbi vetë çiftin. Po, sepse kemi edhe fytyra publike cilët janë martuar kështu, dhe paragjykohen, komentohen, ka komente nga më ofenduese që bën rrjetet sociale për këtë. Andaj desha të pyes një mendim dhe një mesazh te kjo pjesë, se ndoshta çek njerëzit, shikuesit ta kuptojnë më lehtë, ta marrin pak se më të mirë çën, sepse derisa flasin ata kanë një harmoni të jashtëzakonshme, një lumturi të jashtëzakonshme familjare, madje thonë që kanë festa shumë brenda familjes dhe shijojnë shumë bashkëtesën. Po, dakord, është por siç përmenda, pra ne mund të punojmë bashk, mund të kemi fëmijësi, mund të kemi miqësi, gjitha këto. Por ne dim se atëherë ne nuk është ndryshe kur jeton me një person dhe ndryshe kur ke miqësi dhe kur punoni ose çfarë do tjetër. Prandaj po them se jeta bashkëtorë ka edhe dinamika të ndryshme, ka edhe reflektime të reja që nuk i përfshin ato lidhjet edhe miqësi të tjera. Prandaj kjo është një zgjedhje që çiftit u përket. Edhe përderisa ata e zgjedhin, unë mendoj që asur tjetër s'ka pse ti komentoje, zë ti kundërshtoja, kështu jo është. Ne du të besojmë në zgjedhjet personale të individëve, kjo është që garantohet edhe me ligje, edhe me kushtetutë, edhe me të ke fundit edhe me vetë vullnetin e prindit që Zoti na ka dhënë, një vullnet tjetër, na ka dhënë një personalitet veçantë, na ka dhënë një ndërgjegje që dallon prej temës së pejtanës, edhe në këtë mënyrë mendoj që kjo atëherë mund të bashkëndohet. Më herët më falët për historikun e Krishtlindje, po bëri nga kontaktet që keni me njerëzit dhe me trin, sa janë të informuar njerëzit për historikun e Krishtlindjeve, sa janë të kurështar të pyesin, të din më shumë, sa e përket kësaj feste dhe më stjetë vetëm si informacion si përfaqësor? Me të drejtën, nga kontaktet që unë kam tash gati 33 vjetë prej që kur besoj Krishtin edhe festojmë Krishtlindje në forma ndryshme, ka më pak pyetje që janë nga tradita të ndryshme, kur ka nisë, pse është nisë, dhe pse ne i dim ato, ka. Pse është bredhi, që ka të më thonë bredhi, pse drita, pse ndryqohet, kur vendoset, sa ditë është festua, a përmenet një Bibel, Krishtlindja, cilën datë ka linë Krishti, do thotë, është vërtet se ka për plot pyetje të tila, nga shikues, dëgjues, njerëz që i takon kudo. Por nga jo që unë më shumë kam ba, kam hetue, njerëzit më shumë dojnë me ditë, ej, pse kjo Krishtlindje, më shumë është pse është, cilë është rëndësia, qka do thotë sot, edhe qka lidhet kjo me mua sot, a është diçka veç tradicionale, historike, apo lidhet edhe sot.
Sepse ne themi që Krishti, Perëndia, kur erdhi dhe u bë, mori trajt njerëzore si Krishti njeriu, na ishte një mision që Perëndia ka bërë në këtë tokë, po në anën tjetër është që pastaj Perëndia me këtë po pret që edhe Krishti të lindë edhe në jetën tona. Pra, kështu që lidhet sot nga ana zbatues ose e lidhshmëria e profecia historike me realitetin që është sot. A lind ky Krishti, ky mbreti, a lind në jetën tonë, në zemrën tonë? A merr ti prjetësinë, a merr shpëtimin e sigurt duke e pranuar se si ston shkrimet këtë dhurat në jetën tonë? Njerëzit gjithë janë të prirur me një dëshirë që të nderohen duke pranuar një dhurat. Po para mendoni, dhurata më e madhe që Perëndia i ka ofruar njerëzimit është biri i tij, Jezu Krishti. Ok. Dhe kush zgjedh e merr. E merr. Ne jemi drejt fundit të bisedës, kendi ndonjë mesazh ose ndonjë urim jo vetëm për Krishtlindje, apo dhëm prak të fund vitit për gjithë ata që po na shohin momentalisht, pastor? Po, un do doja vërtet kuptoj që vujtjet njerëzore po shtohen shumë në vendin ton, nga që njerëzit kanë shumë ambicie, aspirata për të pasuruar shpejt, për të zgjedhur disa probleme shpejt. Nuk ndjenjë se njerëzit i duan, edhe kanë dëshirë që ata t'jenë më dashur prej atyre që rrethojnë, duke nisur nga familjarët edhe njerëzit tjerë. Edhe problemi tjetër është që hetojmë është se niveli si thuash i pasigurisë shpirtërore, parahatisë tyne dhe niveli i frikrave të ndryshme, mendoj se është duke u rritur, sidomos në prezeneri. Andaj unë do të thoja gjithë këtyre personave që mos të presin shumë nga njeriu. Sepse edhe pse ne duhet nxitemi që të bëjmë të mirën edhe të japim ndaj tjetrit, ashtu sikur si Jezusi ka thënë që duhet ta duam Perëndin me gjithë mendje, me gjithë zemër, me gjithë shpirt, me tërë forcat tona, por shumë njerëz ndalen vetëm këtu. Pjesa e dytë, zakonisht edhe duke i përfshirë ata që janë fetar, nuk shkojnë tutje. Dhe pjesa e dytë është kjo. Duje të afrimin tanë, për si vetveten, edhe respektoje më shumë. Prandaj unë bëj ftesë që njerëzit ta duan Perëndin ashtu siç ata dinë mundën, është në rregull. Po pa e harru edhe këtë pjesën e urdhrimit të madh që është me dashur edhe tjetrin si vetveten, edhe me respektuar më shumë. Sepse ka nevojë. Trite janë duke pritur këtë gjë, njerëzit e vjetrin duke prit. Edhe ky mision që vujtjet të paksohen, e liria të rritet, siguria të rritet është përmes nesh. Kot online, telefoni, këto gjëra nuk munden me përmbush një nën vetme ose një tri, por duhet zemra zemrës, dora dorës, syni synit. Përqafimit. Po, këtë më shumë kontakt me energji fizike dhe t'jemi më prezent me një. Po, kjo ka nevojë që s'jemi vetëm, edhe Krishtlindja ka këtë mesazh që ne nuk jemi vetëm në këtë botë, edhe shpeshere përmendi, Zoti është largë, vetëm një lutje. Wow, okej, okay. Faleminderit shumë për këto mesazhe dhe gjithë këtë intervistë dhe këto përgjigje që mi dhatë, gëzuar dhe njëherë dhe faleminderit shumë. Zoti ju bekoft juve, urim me gjithë komunitetit protestant Kosovës, a gjithë ata që na kanë shikuar, edhe një vit të ri të kançme të mirë, me shpresat më të mira për vendin tonë, duke qenë përpara shoqërinë tonë dhe shtetin. Faleminderit shumë. Zoti ju bekoft.